11 persona janë vënë në prang, dhe 10 të tjerë do të ndishen në gjendje të lirë për shkak se kishin krijuar një rrjet të gjerë prostitucioni në Tiranë. Operacioni Blici policisë së Tiranës, si koduar Free Taxi, ka zbuluar të gjithë rrjetin e prostitucionit, se si bëhej rekrutimi i vajzave ku pjesë e këtij grupi ka qenë edhe një punonjës policie. 37 vjeçarja Ambra I nga Dibra dhe 21 vjeçarja Flanzea nga Tirana bënin rekrutimin e vajzave. Më pas Maringlin Ahmetaj, Arben Bici, Përparim Kola dhe Kujtim Karamuça, të cilët ishin taksist, bënin transportimin e vajzave në hotele dhe ambientet të ndryshme, në mënyrë që të mos identifikoheshin. Klientët gjendeshin nga personat e tjerë, ndërkohë që punojnë si policisë rrugore, Elton Shtrepi, 33 vjeç, i ofronte mbështetje grupit, por gjithashtu siguronte edhe klient. Arrestimi i këtij grupi që merre me prostitucion është bërë në një banesë dhe siç duket edhe nga videot e policisë, klientët dhe disa prej vajzave janë gjysmë të zhveshura. Në një konferencë për shtyp, drejtori i policisë së Tiranës, Ervin Hodaj, tha se klientët paguanin nga 50 deri në 150 euro. Policia e Tiranës, në bashkëpunim me shërbimin e çështjeve të brendshme dhe ankesave dhe prokurinë e rrethit gjyqësor Tiranë, ka finalizuar operacionin Free Taxi, duke goditur një grup kriminal për shfrytëzim të femrave për prostitucion dhe ka nxjerr nga ky shfrytëzim 6 femra. Si rezultat i këtij operacioni, janë arrestuar në flagrancë 11 shtetas. Kanë shfrytëzuar dhe ndërmjetësuar për prostitucion me qëllim përfitimi femrat e rekrutuar. Shuma për çdo klient shkonte nga 50 deri në 150 euro. Ndërkohë në gjendje të lirë do të ndiqen 7 klientë dhe 3 vajza të cilat shfrytëzoheshin për prostitucion. Sipas Ervin Hodajt, ky grup dyshohet se u siguronte klientëve edhe droga të forta si kokaina. Pasi në ambiente të ndryshme policia ka gjetur 4 doza kokainë. Gjithashtu janë sekuestruar 3 taksi, si dhe 50.000 lekë të reja. Dy prej vajzave që shfrytëzoheshin për prostitucion do të trajtohen pranë një qendre pritëse me qëllim marrjen e një pakete shërbimesh, si dhe rehabilitimin dhe nxjerrjen e tyre nga ky rrjet shfrytëzimi.